do të këtemi pas pak për sëri për këtë nxarje të rëndë. Ndalemi tani, do të kemi një lidhjet të drejt për drejt nga zyra e ti krye bashkjakun e tiranës, zotin Erion Velia i për zhvilluar një intervist. Jemi në prag edhe të zjedhve lokale, por sigurisht për të folu për tiranën. Tirana me shumë gjërat mira, sigurisht dhe me problematika. Por ka dhe një gjëtë mirë sa i përket vitit të turizmit. Zotin Veliaj i për shëndetje dhe falemderit për kohën. Nërtej, falenderit ju për ftes. Êshtë kënajci, Zoti Veliaj, tema e javës pa dyshim, që është një lajmi mirë, në fakt, kemi pare dhe rezultatet, kemi një rritje të numri të turistve të huaj, sidomos në krye qytet. Shifra, le themi, pozitive. Jeni i knaqëra, po duhet ende më shumë për ta aktyre tiranën më atraktive përsa i përket turistve të huaj. Në të falenderoj, si të shtemi në Orexi vjen duke në grënë, është limiti se të qarë mund të bëhet me tiranën, por duat them që ka me 8 vitën për para kun tiranë nuk i i thesut njeri, ose vinin këtu vetëm për tranzit, pra zbristin nga rina si përshkuar në bregdet, sot mund themi vërtet që turizmë është këtyrë në industri të jarë zakonshme për, për qytetin. Sigurisht që kanë dimuar fakti që një piesë madhe qytetit është transformuar dhe është bërë të rejse për turistët. Sigurisht ne nuk jemi Athina e Lash, ose Roma e Lash, qytetë ju në është vetëm 103 vite si kryë qytetë i Shqipëris, por unë besoj që njerëzit nuk vingë tu për të kërkuar ditë shka që e gjejnë në Romë dhe në Athin, vingë për ditë shka komplet tjetër. Ka një kuruzitet të jashtëzakonshëm për të kaluar në tonë. Sa do e hidur dhe vështirë tjetë ajo, këshu që shumë prej objekteve si që mund tjetë bunkar të njëshi në dajt, apo bunkar të dyshi në qëndër tiranës, vërtet regoj një pjesë të dhimshme, po ka një tërheqet të turisve për të kuptuar si funksionon të ajë sistem, si funksionon të ajë shoqëri, qëfar më kate që kemi bërë njëri tjetërit në ato ditë vështira të komunizmit. Kështu që shumë prej këtyra pësirave që ndoshta ne mund të kemi parë me përbuzje, janë fakt një atraksion për ata që duan të kuptojnë të shëndodhin ato vite të erta. Unë besoj gjithashtu që transformimin që kemi bërë disa pësirave, që në më një farë mënyre janë ato kurthet për turistët, Pra, edhe kur diku shkon një, ja, shkon në vëndet më, më tipike, në, ti nuk shkon të gjitë lagjet e pizës, shkon dhe shkon kullën e pizës. Ndaj dhe disa hapsira, si që është pazar e ri, uhum. ku ne kemi ruajtur pjesën e vjetër, që ka qënë edhe pjesë a e, e pjesës e të tregut e të pazarit, pjesa e palateve të nërtuar në konë italisë që është veshur edhe me motive etnografike, disa nga vilat që janë restauruar dhe janë këtyrë në pjesë shërbimeve, gjamia dhe dyqanit e gjamis të këpazari, e një taj gjë me kalane tiranës, shumë projekte që kanë pasur shumë kontestime, po sot janë këtyrë në vatrat kërësore të turizmit. Por unë besoj që dhe rikuperimi i disa apsirave që në fakt kanë qënë apsira private, pra pa? i familjes Kadare ose i familjes Dritroagoli, duke i blerë bashkja tiranës dhe duke i hapur për ato që janë ikona sot letërsis shqiptarë, Dritroj dhe Ismaili, unë besoj që janë këthyre në disa stacione që fare mirë mund të bësh në këm në qëndër Tiranë. Shpia me gjetheve, me gjethe është një tjetër hapsirë dhe unë besoj që edhe instalacione si që ka qënë uh, reja të galeria, galeria që po rekonstruktohet dhe po, po hapet, uh, disa apsira tira që ne duham të zhvillojmë si shka që nga galeria e qytetit, një apsir që nuk e kemi pasur, letemi për ata që janë në filimet e ekspozimit të artit tyre, unë besoj që kam bërë Tiran vërtet një, një atraksion. Sigurisht, nuk mi afton vetëm të kesh ndërtesat, duhet të kesh edhe sebepin. Kështu që vjetë motivi i madhë ishte kryqyteti i Europian i Rinis, ku aktivitetet kryesish fokusoshin tek aktivitetet rinore, muzik, art, kultur, këtë vit pak më shumë tek aktivitetet sportive dhe në duham që të vit të gjem një motiv që Tirana të këthet në një epi qëndër, të që sot po këthet një ekonomi shumë të rëndësishme të qytetit. Të kujtoj që për para të të vitesh, tirana njëjë si vëndi i madhi fasonerive dhe i call centerave. Sigurisht janë punë të nderuara që i kanë bërë dhe prindritan, ndritan, po nuk janë punët e të ardhmes. Punët e të ardhmes janë turizmi dhe teknologjia e informacionit. Dhe në rastin konkret fjalla piramida është objekti unik që i ka të dy elementet. është edhe një objekt turistik, është edhe një shkollë për inovacionin, që për mendimin ton, po dhe të bazuar në statistika, janë ekonomite të ardhënës, mm -hmm. turizmi dhe teknologjia informacionit, digitalizimi.